Me shumë besim tek Zoti dhe me një devotshmëri të rrallë përpara Krijuesit, besimtarët e Islamit janë falur në xhamin Fatit të Durrësit për më shumë begati, harmoni, paqe dhe lumturi mes njerëzve. Dita e premte përmendet edhe në Kur'an. Sipas besimit Islam, në ditën e së premtes është një orë dhe kush e kap atë orë duke ju lutur Zotit, ai njeri ka shpëtuar dhe të arrijë atë që ka kërkuar. Besimtarët të shumtë të Islamit kanë falur në xhamin e vogël të Durrësit namazin e së premtes. Ashtu sikur se është bërë traditë prej kohësh, edhe kjo e premte të i mbushi me besimtarët të gjitha moshave mjediset e këtij vendi të kultit Islam. Sipas besimit musliman, dita e së premtes ose e thon ndryshe dita e xhumas, cilësohet si dita më e mirë e javës. Madje kjo ditë për besimtarët cilësohet edhe si një festë bajrami për javën. Kjo është dita kur njerëzimit i falen mëkatet dhe besimtarëve për këtë ditë u duhet të veshin edhe rrobat më të mira që ata zotërojnë. Dita e xhumas, ashtu sikur se çdo moment i rëndësishëm i besimeve fetare, i orienton besimtarët drejt solidaritetit njerëzor, paqes dhe harmonisë. E thënë ndryshe, kjo ditë është e dobishme dhe e bekuar një herëzi, pasi jep besimtarve emocione të jashtëzakonshme.